Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin, nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Të gjitha falënderimet fillimisht i takojnë Allahut Azza wa Jall. Atë falenderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Ndërsa lavdata dhe bekimet e Allahut qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, familjen, shokët dhe të gjithë ata që ndjekin këtë rrugë deri në ditën e fundit të kësaj bote. Edhe sonte po takohemi duke lutur Allahun xhallahu ala që të na jap sukses, të bën takimet tona të bekuara, të pranuara. Dhe gjithashtu adhurimet që i bëjmë këto ditë të bekuara, lutem Allahun xhallahu ala që të na shpërblen për to. Dhe sikur që ka bë Allahu këto ditë në këtë dunja ditë më të mira, lutem Allahun xhallahu ala që edhe për neve në ahiret të jenë ditët më të gëzuara për neve, kur e korrim shpërblimin e punëve që kemi bërë në këto ditë dhe në përgjithësi në ditë e kësaj dunjaje. Në takimin e kaluar dhe nderuar kemi përfunduar sqarimin e hadithit të Aishës radhiyallahu ta'ala anha që kemi filluar të flasim për të më herët. Dhe kemi përmendur disa prej rregullave, sqarimeve, komentimeve të ulemave që kanë të bëjnë me kuptimin e drejtë të këtij hadithi. Dhe normalisht pas përfundimit të hadithit fillon hapja e hadithit të ri. Mirë po, sonte kam menduar që mos të fillojmë hadithin e ri për dy sebepe. Sebebi i parë, për shkak se do të fillojmë, pastaj do të detyrohemi që javën e ardhshme të pushojmë për shkak të Bajramit, e pastaj shkputja dyjavore është pak problematike që të ngjitemi për të njëjtin hadith. E para dhe e dyta, normalisht jemi para 2 ditëve më të mëdha, domthonë pse 10 ditëshi i parë i Dhulhijhes është 10 ditëshi më i mirë i vitit. Megjithatë edhe brenda këtij 10 ditëshi ka ditë më të mira se ditët e tjera. Prandaj jemi ende para hyrjes së 2 ditëve më të mëdha, më të rëndësishme. Prandaj dëshirova që sot ta bëj një takim për kujtimin më tepër që ndoshta do Zoti xhallahu ala edhe një shtyrje do të jetë më e dobishme për neve në shfrytëzimin maksimal të asaj që jemi duke kaluar në të. Normalisht nuk dua që të flas për vlerat e 10 ditësh të parë të Dhulhijhes, nga se këtë edhe keni dëgjuar, por edhe tash ka shkuar gjysma e këtij 10 ditëshi. Edhe pse edhe po të flasim në ditën e fundit të këtij 10 ditëshi, për vlerën e tij do të ishte padyshim e arsyeshme për neve. Por nuk do ta bëj këtë sonte, thash për shkak se keni dëgjuar dhe çdo kush për neve ka kuptuar tashmë se këto janë 10 ditët më të mira. Mirë po, në kuadër të këtyre 10 ditëve e kemi për paranesh, domethënë ditën e Arafatit dhe kemi për paranesh ditën e Bajramit, ditën e Kurban Bajramit. Këto 2 ditë që padyshim nëse njeriu i referohet komenteve të dietarëve, sqarimeve të tyre dhe praktikave të selefit, se si ata i kanë kaluar këto ditë, padyshim se kupton se kemi nevojë vazhdimisht të përkujtohemi për vlerat dhe dobitë e këtyre ditëve. Por ajo që do të mundohem sonte ta bëjmë të nderuar është ka të bëjmë me disa përjetime më tepër, që duhet t'i ndihmë ne duke kaluar në këto ditë. Nga se shfrytëzimi dhe përjetimi nuk janë gjithmonë të bashkuara, ish dashur të jenë, po nganjëherë ndodh që ne t'i ndajmë. Ne mund ta shfrytëzojmë dhe ditëshin në adhurim te Allahu xhallahu ala, qoftë me agjërim, qoftë me dhikr, qoftë me lexim të Kuranit, por nuk do të thotë detyrimisht që shfrytëzimi nuk kupton edhe përjetimin e asaj që duhet ta përjetojmë. Dhe mendoj Allah din më së miri se përjetimi i këtyre ditëve, ashtu sikur që duhet, din që të jetë shpesh herë më interesant, madje më i rëndësishëm se vetë shfrytëzimi. Nga se ajo që është e kërkuar nga shfrytëzimi është përjetimi i asaj që duhet ne të përfitojmë nga këto 10 ditë. Në këto 10 ditë kanë ndodhur ngjarje të mëdha historike. Prandaj Allahu xhallahu ala ngjarjet më të mëdha në historinë e njerëzimit e ka përzgjedhur që ndodhin pikërisht në këto ditë. Dhe jo ngjarje që kanë të bëjnë me ato që historia neve na mëson. Ngjarje, domethënë, të pushtimeve, ngjarje të vrasjeve, gjakderdhjeve kështu me radhë, janë ngjarje të kuptimeve tjera që padyshim Allahu xhallahu ala i ka veçuar këto ndodhi që ndodhin pikërisht në këto ditë. Dhe disa nga përjetimet e tjera që do të mundohemi sonte së bashku t'i ndajmë, që shpresojmë tek Allahu xhallahu ala që ta ndijmë me të vërtetë shpirtërisht dhe nga thellësia e zemrës tonë të ndijmë këto përjetime që e ndryshojnë gjendjen tonë, i japin një cilësi tjetër adhurimeve tona dhe na afrojnë tek Allahu subhanahu wa taala.
për zhvillimeve të shumta që kam ndonë në këto 10 ditë dhe që kisha pas qef, çdo kush për neve ta përjeton këtë, nga se sikur që kemi përmend, shfrytëzimi i begatis dallon nga përjetimi i saj. Apo sikur se ka dhënë fillim. Shfrytëzimi i begatis është për shembull njeriu, begati e madhe është Islami që Allahu na ka dhënë. Dhe shfrytëzimi i Islamit si begati është me kry obligimet e tij. Mi po ta kuptosh drejt dhe ta përjetosh këtë është diç tjetër. Prandaj është një begati nga begatit më të mëdha që Zoti xhallahu ala asnjë umet nuk e ka nderuar me këtë. Para mendoj dhe nderuar njerëzit, pejgamberët e Allahut azza xhall dhe popujt e tjerë kanë prit këtë begati gjenerat pas gjenerate. E kanë prit këtë mirësi, domethënë shekull pas shekulli. Dhe Allahu xhallahu xhelaluhu me gjithë kalimin e gjeneratave dhe shekujve dhe viteve, dekadave kështu me radhë, ka përzgjedhur që pikërisht në këto ditë këtë begati t'ia jap umetit që ne i takojmë atij. Prandaj në këto ditë na jemi privilegjuar nga ana e Zotit gjithësisë me një privilegj që e kanë lakmuar edhe pejgamberët edhe popujt e tyre. A ndim ne këtë begati dhe këtë privilegj apo kalojmë për të pothuajse është një datë e kalendarit e zakonshme, po e ka ndonjë adhurim të caktuar që e bëjmë aty dhe ajo kryhet dhe përfundon pa e kurrizuar me përjetim të madh të një begatie që e kanë ndjerë ashabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Fjala është për plotësimin e fesë dhe është shumë e ndërlidhur edhe me dersën e kaluar që kemi folë për pasimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Çdo pejgamber ka pas mësime, ka pas udhëzime që Allahu xhallahu ala ja ka shpallur që me to ta udhëheq popullin e tij. Mirë, po gjitha këto mësime dhe gjitha këto udhëzime kanë qenë të kufizuara në kohë dhe vend. Me gjithë që pejgamberi ka qenë nga pejgamberët e mëdhaj, ulul azmi, sikurse Nuhi alayhis salam, sikurse Musa alayhis salam, e të tjerë që kanë qenë nga pejgamberët e mëdhaj. Megjithatë, karakteri i misionit apo misioni i tyre ka pas karakter të kufizuar, vendor dhe kohor. Prandaj ka ardhur një pejgamber me gjithë mësimet e dobishme që ka pasur të mira, mirë po nuk kanë pas këto mësimet e tij, domethënë afat kohor të gjatë, nga se posa ka ardhur pejgamberi tjetër i kanë rrugë këto mësime. Dhe kështu ka vazhduar historia e dërgimit të pejgamberëve dhe historia e begatimit të njerëzve nga ana e Allahut azza me këto mësime derisa ka ardhur koha për të dërguar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Dhe Allahu xhalla xhelaluhu në një mision të gjatë 23 vjeçar, pikërisht në këto ditë, në haxhin lamtumirës të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, në haxhin e vetëm që ka bërë i dërguari sallallahu alaihi wasallam, haxhi i parë dhe i fundit, ku i drejtuar muslimanëve për herën e fundit, në mënyrë të grumbulluar dhe në mënyrë të dubuar sikur sa në advent ka qenë dita e Arafatit, që ne jemi në prag të saj. I është drejtuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam muslimanëve me një ligjërat të gjatë dhe një hutbe që është konsideruar hutbeja apo ligjërimi lamtumirës i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pikërisht gjitha këto zhvillime emocionale dhe gjitha këto zhvillime interesante dhe me, dimensione të gjëra të begative të shumta që Allahu na ka dhënë, që këto kanë këto ditë, që ne jemi në prag të tyre. Prandaj në këtë ditë i dërguari sallallahu alaihi wasallam i është drejtuar qiellit, respektivisht Allahut azza wa jall, duke i thënë para turmës së madhe ku kanë qenë përmis 100.000 besimtar. Në dallimin transmetime a kanë qenë 150, 114, ato detajet për neve tek unë nuk janë shumë të rëndësishme, por kanë qenë mbi 100.000 besimtar. Nga një fillim i një thirrjeje apo që vetë i dërguari sallallahu alaihi wasallam e ka filluar, po e përfundon misionin dhe Allahu xhallahu ala po ja knat syrin këtij pejgamberi duke pa turma të mëdha njerëzish që do të përcjellin më tutje mesazhin e tij. Nga se ka pas pejgamber që ka vdek dhe ndoshta nuk ka pas në kush që te koka e tij qëndron për ta ngushëlluar për misionin e tij se do të vazhdojnë më tutje. Nëse Allahu xhallahu ala e ka ngushëlluar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam për të gjitha hjeka që i ka pas, për të gjitha mundime që i ka kalu në përhapjen e misionit, pikërisht në këto ditë, para turmës së madhe, i dërguari sallallahu alaihi wasallam e pret atë shpërblimin që çdo pejgamber e ka prit. E pret atë kurorën që të gjithë e kanë lakmuar. Dhe pikërisht në këto ditë i drejtohet Allahut azza duke thënë Allahumma hal ballagt,
o Zot, ajo që ti më ke ngarkuar me të, kjo turmë njerëzve dhe këta njerëz që ty të njësojnë, a është dëshmi se unë kam qenë vend misionin? Dhe prat përgjigje nga Allahu xhallahu ala për mbylljen e misionit me sukses, nga ai që e ka dërguar. Prandaj kjo është diç madhështore. Nëse na meditojmë rreth asaj, që ne jemi pjesë e kësaj. Kur i dërguari Isa sallam ka kërkuar miratimin e Allahut azza xal për përmbylljen e misionit të tij, nuk e ka kërkuar për vete. Nga se përket vetes së tij, ai ka përmbyllur moti, duke përcjell këtë sikur se Allahu ka dashur. Mirë, po a është kjo ajo që me të përmbyllet çka ti e kërkon nga robët e tu? Dhe vije përgjigje nga Allahu xhallahu ala me një ajet që thash, me mira pejgambere kanë prit. Dhe kanë dëshiruar të gjithë pejgamberët e Allahut azza xal. Mirë, po Allahu ka përzgjedhur që në këto ditë vjen ajeti në surën An-Nisa, ku Allahu thot: "El-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan." Nëse që ky ajet vallahi nëse meditojmë, do të jetë dhurata më e mirë dhe më e madhe e mundshme për ne në kësaj bote. Që Zoti i gjithësisë thot el-yawma sad, dhe kjo sad çdo vit përsëritet në ditën e Arafatit. Dhe ne jemi në prag të saj, el-yawm sad. Kjo sad kur nuk bëhet dje, nga se gjithmonë Kurani është sad. Dhe gjithmonë do të lezohet si sad, kur nuk lezohet dje, edhe pse ka ndodhur historikisht dje, por freskia e saj dhe fuqia e saj gjithmonë është sad. Sad el-yawma akmaltu lakum dinakum. Sad un e përmbusha dhe e plotësova fen e juaj, dinakum. Wa atmamtu alaykum ni'mati. Dhe begatin time ndaj jush e përmbusha. Nga se Allahu xhallahu ala nuk kujdeset për robët e tij vetëm kuptim të ushqimit dhe të pijes. Ne do të vazhdojmë që të jemi gjithmonë të mvarur nga Allahu xhallahu ala në rrafshin e ushqimit dhe pijes. Apo gjithmonë, nëse Allahu xhallahu ala thot ndonjëherë për ushqimin dhe pijen, e përmbusha begatin time ndaj jush, na nesër më vdesim gjithë. Nga se nësa e që në furnizim për ka morëm na, andaj në kuptimin e ushqimit dhe pijes vazhdo Allah xhallahu në furnizan. Ndërsa për fejnë thot, u përmbush. Ju mbetet tash që ju të mësoni, të kuptoni e kështu me radhë nga kuptimi që dalin nga kujt. Dhe ajo që e kuriorizon këtë kënaqësi dhe këtë begati është përmbyllja e asaj që Allahu thot: "Wa raditu lakumul islam dinan." Dhe unë jam i kënaqur o robët e mi që Islami të jetë feja juaj. Jam i kënaqur që ju të veprani sikur se ju ka mësuar ky pejgamber. Dhe kjo raditu mbetet valide dhe mbetet fuqishme deri në yemul qiyame, e pandëshueshme. Në gjithmonë ai që kërkon kënaqësinë e Allahut, ai që kërkon falën e Allahut, gjithmonë ai që kërkon dashurinë e Allahut azza xal, e gjen në hijen e këtij ajeti. Me cilën Allahu na ka ndëruar pikërisht në këtë ditë. Prandaj përjetojmë ne këtë kënaqësi kështu, këtë privilegj të madh, këtë ngjarje madhore që na ka ndodhur neve si ummeti Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ku Allahu xhallahu ala të gjitha veprimeve tona, të gjitha kuptimeve tona, të gjitha fjalëve tona, që të gjitha këto i kemi në përputhje me mësimet dhe udhëzimet e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, të gjitha atyre Allahu thot: "Jam i kënaqur çka je tu boti. Jam i kënaqur çka je tu folti. Jam i kënaqur çka je tu besuti." Kjo është madhore, vallahi kush e mendon. Allahu xhallahu ala të ka bërë që të jesh i përfshirë në atë besim, në ato vepra, në ato fjalë që i ka thënë të dërguarit: "Jam i kënaqur kur ti bën kështu." Andaj ka për neve diç më madhore se të arrijmë kënaqësinë Allahu xhallahu ala? A ka për neve diç më madhore se të shpëtojmë nga hidhrimi i Allahu xhallahu ala? Absolutisht nuk ka. Andaj mundësia për të realizuar këtë pikërisht kanë gjanë këto ditë vëllazërinj. Ne kërkoj nga çdo kush për neve që këtë ditë ta presim me të vërtetë. Nuk di krahasim të bëj, sigurisht çfarë ditë e presim. Mirë, po ndoshta me mama lëngjim dhe mama gëzim, se ndoshta që e pret nëna t'i kthehet biri i saj që ka shku në gurbet që sa ku. Mama lëngjim se që e pret i burgosurit ditën kur do të del nga burgu i tij, apo i smuri ku të shërohet. Nga se kjo është begati shumë më e madhe se kthimi një të dashuri. Kjo është begati shumë më e madhe se lirimi një të burgosurit dhe një robi. Kjo është begati shumë më e madhe se shërimi një të smuri. Nuk ka krahasim me ajo që duhet ta përjetojmë në këto ditë që thash është duke u ofruar dita e madhe ku Allahu xhallahu ala ka nderuar me këtë përmbushje të këtij misioni dhe me këtë mirësi të madhe që Zoti xhallahu ala ka garantuar se kënaqësia e tij
është e derdhur dhe mëshira e tij është e shtrirë në atë që i dërguari sallallahu alaihi wasallam neve na ka transmetuar. Dhe kur ka kërkuar i dërguari sallallahu alaihi wasallam dëshmi nga Allahu xhallahu ala për këtë, është përgjigj gjithashtu se e ke qenë vën atë. Andaj tëra që Allah ja ka kumtu pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe ka shpall, asgjë nuk ka mbetur e fshehur. Nuk është privilegjuar në mësim të posaçëm as Abu Bekri. Shikojmë madhësinë e kësaj feje. Kur i bie fjala për dije, kur bie fjala për mësimet e fesë, askush nuk është më i privilegjuar se tjetri. Nga se shansa që duhet t'jepet njerëzve për ta fituar kënaqësinë Allah xhallahu ala është e barabartë. Çat mundësi që ka pas Abu Bekri, çat mundësi që ka pas Omeri, çat mundësi kemi edhe ne. Kuptimin teorik të mësimeve, krejt çat Kur'an që kanë pas ata dhe atë sunet që kanë pas ta kemi edhe ne. Andaj Allahu ka dëshmuar se i dërguari sallallahu alaihi wasallam nuk ka lënë asgjë pa e kumtuar dhe pa e shpallur këtij umeti. Dhe gjithashtu kjo nën kupton se edhe bardhësit e kësaj shpallje nga ashabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam janë besnik dhe janë ata që e kanë transmetuar si duhet tëra që Allahu xhallahu ala ka kërkuar nga i dërguari sallallahu alaihi wasallam që ta kumton dhe shpall para njerëzve. Andaj kjo është një pritim i madh që duhet ta ndijmë ne pikërisht në këto ditë. Tjetra që është mirë për pritimeve të ta ndijmë ndëruar është ajo që ka të bëj me disa prej lutjeve apo përmendjeve të Allahut azza xal që ka preferuar i dërguari sallallahu alaihi wasallam që t'i themi në këto ditë. Çfarë ka preferuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të themi këto ditë? Respektivisht në këto 2 ditë madhështore për ditëve të mëdha të vitit. Në ditën e Arafatit ka preferuar duke thënë se fjala më e mirë që e kam thënë unë dhe pejgambert para meje është la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Vëndëruar atë mundësi që Allah e ka jap Ibrahimit alayhis salam, e Musa alayhis salam, e Isa alayhis salam. Atë mundësi që Allah e ka jap Idrisit më herët, e Hudit, e Nuhit alayhis salam, e gjithë pejgamberëve. Madje atë privilegj që Allah e ka jap Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, me përmend me një lutje që Allahu e don, nuk e mbeti përjashtuar apo. Nuk është ky klubi i pejgamberëve që këta e kanë ekskluzive një lutje që ne nuk mund ta themi, nga se jemi një pejgamber. Andaj shikoj Allahu na ka lejuar që ne ta themi të njëjtën që e ka thënë më të mirë në mundshme Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. A nuk është kjo nder dhe privilegj që Allah po të nderon? A nuk po e ndin ti me këtë mësim rahmetin Allah xhallahu ala për me t'i fal gjunat e me të shpërbly, apo nga se po të mundson me e thonë njëjtën kvaliteti, bindja është që personale pastaj. Mirë, po mundësia për ta thënë njëjtën ekziston për të gjithë. Andaj shikoj po më e mira që kemi dhënë ne pejgamber këtë ditë është kjo. Nuk ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam fjala më e mirë që kanë thonë pejgamber të Allahut është një fjalë që son ju kallëzoj juve, po ju përmend diçka tjetër. S'ka kështu. Mirë, po shikoj, ka thonë la ilaha illallah wahdahu la sharika la. Edhe kjo ka kuptimin e vet. Pse kjo shprehje? Andaj këto ditë janë ditë e madhërimit të Allahut azza xal. Ditë kur ne edhe një herë rikonfirmojmë tauhidin ton. Edhe një herë ndoshta i qasemi atyre bindjeve që i kemi konfirmuar më herët, të besimit tonë Allah xhallahu ala, që ta shtojmë bindjen më tepër, duke thënë la ilaha illallah, duke rikonfirmuar edhe një herë kushtet e kësaj fjale, duke rikonfirmuar edhe një herë dijen që kemi për këtë fjalë, bindjen e nështrimin, e gjitha ato që kjo fjalë i kërkon. Madje kur themi la ilaha illallah, të rikonfirmojmë edhe një herë kriterin tonë të miqësisë dhe armiqësisë, kën e kemi afër dhe kën se kemi afër. Gjitha këto rikonfirmohen në këtë ditë madhështore. Dhe është një pritim i posaçëm, jo vetëm thënie, por pritim i posaçëm kur ne e themi me gjitha këto kuptime. Madje në këtë ditë ne si musliman, vëllezëruar, Allahu xhallahu ala nuk e ka veçuar dikën ndaj dikujt, sikur se thashë tek thënia la ilaha illallah. Po, ju të gjithë kena pas mundësi me shku në haxh. Ju të gjithë kena mundësi me qëndru në Arafat. Mirë po, si kur ka arë në disa transmetimet pejgamberi s.a.s. sa jo falja madhështore që zbret ditë në Arafatit, përfshin edhe ata që janë atje, po përfshin edhe ata të tjerët, të cilët e presin këtë ditë në adhurim dhe përmend të Allahut azza wa jall. Prandaj, kjo ditë e madhe Arafatit, gjithashtu neve na
jep një shpresë të re për fuqinë dhe mundësinë dhe aftësinë e këtij ummeti që përsëri ta rimerr vetën e vet, që përsëri të bashkohen, që përsëri të kthehen fuqisë së unitetit që kështu Allahu xhallahu ala ata i don. Andaj të gjithë haxhilerët qëndrojnë në Arafat, ata që në atje. Ndërsa ata që nuk janë atje, të gjithë me përjashtime ndoshta të vogla dhe me arsye shpresojmë, por të gjithë me niyet spaku të mobilizuar që të agjërojnë ditën e Arafatit dhe të gjithë të mobilizuar që ta përmendin Allahu xhallahu ala në këtë ditë. Prandaj ndoshta asnjëherë nuk kemi qenë më afër me qenë bashkë në këtë ditë. Ta përjetojmë pra fuqinë që e kemi, ta përjetojmë unitetin që duhet ta kemi, ta përjetojmë atë vllazërinë reale që Allahu xhallahu ala na ka vllazëruar në emër të kësaj feje që Allahu xhallahu ala ka plotësuar. Pra kuptimet e vllazërisë duhet që të jenë prezente në këto ditë madhështore kur muslimanë si kurrë më parë gjatë tërë vitit janë të bashkuar. Asnjëherë më parë nuk kanë qenë kaq unik dhe kaq të bashkuar sikur se bëhen në këto ditë të mëdha të muajit Dhulhijja. Andaj qoftë haxhilet atje që janë të gjithë janë në Arafat dhe qoftë ata që janë jashtë tyre, të gjithë kanë respekt posaçëm për këtë ditë. Të gjithë e respektojnë, e madhrojnë këtë ditë, qoftë me agjërim, me përmendje Allahu xhallahu ala kështu me radhë. Dhe mendoj se ky është një pritim i rëndësishëm pas gjithë ato që po e shohim nga coptimi i këtij umeti, përçarja e nga luftat e shumta, nga zullumi i madh që po ju bëhet, nga gjitha ato që shpeshherë na dekurajojnë, shpeshherë na zhgënjejnë, shpeshherë na mërzitin nga ajo që shohim, le të jetë kjo ditë një pritim i këndshëm që e rikthen shpresën tek ne për fuqinë e këtij umeti, që e rikthen përsëri shpresën tek ne për fitoren e afërt të këtij umeti me lejen e Allahu xhallahu ala, nga se ky unifikim jep me kuptues se ka gjallëri këtë umet. Nuk ka vdekje ky umet. Po, është i lodhur nga se shumë e kanë godit. Po, është i plagosur nga se shumë e kanë gjujt vallahi afton. Po, është i përçar nga se shumë kanë punuar me qenë kështu afton. Por megjithatë, shpresa rikthehet në këto ditë kur shohim të gjithë të drejtuar ka Arafat duke thënë të njëjtën shprehje, labbaik Allahumma labbaik. O Zot, ty të përgjigjemi. I kalon të gjitha përkatësitë e tyre, i kalon të gjitha lidhjet e tjera dhe gjithë thonë labbaik Allahumma labbaik. Çka është labbaik Allahumma labbaik? O Zot, tim ke ftuar dhe unë po të përgjigjem. Dhe kjo përgjigje në këtë mënyrë është shpresë e madhe se Allahu xhallahu ala këtij umeti do t'ia jap fitoren, do t'ia jap të mirën, do t'ia kthen ditë e mira, do t'ia jap atë që i takon këtij umeti. Prandaj këtu ditë të shpresës, ta përjetojmë këtë shpresë vëllazëri, ta përjetojmë këtë umet të madh në Allahu xhallahu ala, ta përjetojmë këtë fuqi të këtij umeti që Allahu xhallahu ala ja ka dhënë duke ia dërguar pejgamberin sa dhe mësimet e këtij Kurani. Dhe ky është përjetim i këndshëm kur ti e ndin veten tënde që je pjesë e një turme të madhe njerëzish që janë duke e rimarr vetën e tyre, që janë duke u ngrit përsëri në komt të tyre, që janë duke u kthy ka Allahu xhallahu ala kështu me radhë. Dhe ky është përjetim i fuqishëm që nuk duhet ta anashkalojmë. Krahas kuptimeve të tauhidit që e ceka kur themi la ilaha illallah wahdahu la sharika la. Ta përjetojmë këtë fjalë përjetim të madh, nga se ajo që jep fuqi kësaj fjale, sikur që kemi përmendur vazhdimisht, nuk është thënia e saj, por është kuptimi i saj i drejtë dhe përjetimi i saj. Nga se edhe Musa alayhis salam, sikur që e keni të njohur, ka kërkuar nga Allahu xhallahu ala që Allahu t'i mëson një shprehje, që Allahu t'i mëson një thënie. Musa alayhis salam apo të cilën do ta lutë Allahun me të. Dhe Allah i ka thënë Musa alayhis salam, o Musa, thuaj la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu dinin fund të asaj që zakëm. Atëherë Musa s'm ka thënë, o Zoti jam, të gjithë robët e tu e thonë këtë fjalë. Ka kërkuar diçka më specifike. Atër Allah xhallahu ala e ka kujtuar Musën se nuk është tek thënia, por është tek kvaliteti dhe cilësia. Ka thënë Allah azza wa jall Musës me këtë rast se nëse qit këtë çka ka në to, përveç Allahut, i cili është mbi arsh, krejt çka ka arshi dhe çka ka nën arsh. Dhe toka dhe çka ka në te, vendos me një anë të peshorës. Dhe kjo fjalë vendos me një anë, jo që kjo do të peshon me aron, jo. Po do të fluturojnë këto nga peshe arone kësaj fjale atë. Kur far kuptimi, kur far peshe, tek Allahu nuk ka as qielli as toka, për bëhet fjalë la ilaha illallah. Andaj e ndin ti kështu tron në zemrën tonë. E nim veten me vlerë që je bardh si kësaj fjale. E nim na me vlerë vllahun ton që ka peshë të madhe tek ne, thën si kësaj fjale ne la ilaha illallah. Andaj këtu janë ditë të këtij rikonfirmimi të kësaj njohjeje, të këtyre raporteve, të kësaj peshë të madhe të kësaj fjale që Allahu xhallahu ala e ka bërë më tron dhe ka bërë më peshë
se krejt qetë e tokë, o vllazni, në qiell është dhe Gjibrili dhe Mikaili dhe Israfili. Apo, qetë janë që na nuk mund të paramendojmë masën e tyne. Paramendojmë vetëm arshin Allahut azza wa jall, i cili gjithashtu është pjesë e kësaj peshore në këtë anë. Ka se Allah kanë krejt që kanë qiell përveç Allahut. Dhe krejt që kanë tokë me një anë. Kjo fjalë është më e madhe. Andaj ti te Allah je më i rënd me këtë fjalë, se krejt që kanë qiell edhe në tokë. Mirë, po kjo jo me thënie, por me kuptim të drejtë të kësaj fjale. Prandaj kemi nevojë që këto ditë ta rishikojmë edhe një herë kuptimin e kësaj fjale. Pse jo? Të ndëgjojmë në ligjërat, të lexojmë diç, të meditojmë rreth asaj që po themi, la ilaha illa Allah. Këtë fjalë që këtë pejgambert e Allahut i kanë thonë, këtë pejgambert e Allahut tokë që kanë ardhur, kjo ka qenë kërkesa e vet ndaj popujve të tyre. Andaj, a ka met ndonjë sektor i jetës tonë pa u përfshin te fjala la ilaha illa Allah? Shikon gjuhën tënde, a është prezente në të gjitha pjesët e kësaj gjuhë la ilaha illa Allah? Shikoj fillimisht zemrën tënde, a e ka përfshi këtë fjalë pushteti fjalë la ilaha illa Allah, apo ende në zemrën tonë është opozit la ilaha illa Allah, nuk është pozit, tenton me marr pozitën, po kohë pas kohe dështon këtë betejë fatkeqësisht për shkak se ne nuk japim hapësirën që fjala la ilaha illa Allah ta merr pushtetin tërësisht, pa asnjë zë opozite në zemrën tonë. Të rikonfirmojmë këtë pushtet që fjala sikur që Allahu qëndron me arsh, le të jetë edhe zemra jon arsh i kësaj fjale që e bardh fjalën la ilaha illa Allah. Të shikojmë, këto janë ditë, ky është përjetimi. Nuk kërkojmë rutinë të agjërimit, dhëkët dhe përfundoj çdo gjë. Edhe pse këto e fuqizojnë këtë kuptim tërësisht, duhet me kon këto ditë të shoqëruar me adhurime. Por thash, mos të jetë objektivi kryesor, mos të jetë synimi kryesor adhurimi i caktuar dhe murfund. Por ajo që kërkojmë është përjetimi. Andaj nëse na ka ikë diçka nga këto përjetime të kaluarën, këto 4-5 ditë, të munduemi spaku apo të sigurojmë këto përjetime. Në ditët vijuse, spaku në këto ditë më të mëdha të vitit. Dhe për shkak të vlerave të mëdha o vëllezëruar, që këto ditë kanë dietarët islami kanë krahasuar sikur që dini edhe me 10 ditë e fundit të Ramazanit, madje edhe mes të ditëve ka ditë më të vlerësuara. Disa nga ulemat thonë se dita më e madhe është Arafati, ndërsa disa ulema sikur Ibn Qayyim rahimullah thotë dita më e madhe, madje më e madhe se Arafati është dita e parë e Bajramit apo. Kjo dita ku derdhet gjaku për Allah xhallahu ala ana këtë botës, për Allah azza xal. Për Allah te barekote don shumë thërrje në emrin e tij apo. Për këtë arsye pejgamberi sa shumë ka thërr në emrin e tij. Shumë ka prej kurbana pejgamberit nga se është nga ibadetet më të dashura tek Allah xhallahu ala. Pejgamberi fasalli li rabbika, falu për Zotin tënd, që është adhurimi më i madh praktik, wanhar, edhe thërr në emrin e Allah xhallahu xhelaluhu. Thërr në emrin e Allahut azza xal. Madje ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kush ka mundësi me thërr, nuk thërr, mos vjen as baramin me fal. Për shkak të vlerës së madhe që ka thërrja kurban, derdhja e gjakut në emër të Allahut azza xal. E sakrifikojmë këtë kafsh, këtë bakti që Allahu xhallahu ala na e ka nështruar neve. Apo e sa vjen vallahi si e nështruar, madje zgjat qafën e saj që mbiten ata ushtrojmë adhurimin e madh të thërrës në emër të Allahut azza xal. A nditi këtë pritim të këtij nështrimi? Psa s'ka pas mundësi me pas e dela fuqitë të rebelohet të reziston mbas janë që të therrat ka mundësi apo tjetër dhe kanë ndaluar për neve. Kush e ka bërë të atil qytetin e nështruar? Allahu xhalla xhelalu. Sikur na i ka nështruar shumë gjëra. Prandaj edhe kjo është një pritim i rëndësishëm që e pritojmë këtë ditë të këtij nështrimi, që Allahu te bareka teala e ka bërë që ky kurban ta ketë një zënafil, apo e ka një historia e Ibrahimit alayhis me birin e Ismailin. Pritim hatashëm i madh. Asnjë njeri që nga Ademi alayhis salam deri në yawmul qiyama nuk është provuar sikur se Ibrahim alayhis salam me kërkesën që ta therr djalin e tij vetëm. Dhe gjithashtu jo vetëm ta thirrë një djalë, po të kërkuaj nga Jakubi me thirrë Jusufin do të ishte e vështirë shumë, apo nga se veç humbja e tij sa mërzi ka sjellë Jakubit alayhis salam. Edhe pse i ka pas 11 djem tjerë. Apo, e çfarë të mëna për një djalë që e ka prit me mall me vite me pas. Madje në kohën kur prindi lidhet me djalin e tij, falamma apo posa balagha ma'ahu as-sa'i. Posa e ka arrit fëmiu një kohë kur vazhdimisht me babën e vet, i ndihmon, e shoqënon, i përkra, një lidhje posaçme në këtë kohë Allah i ka thonë, e tash largoje pe zemrën safton. Allah na ka begatu, para mëno të kishim qenë natë sprovu kështu. Allah xhallahu na sprovu me fëmijët ton, apo nëse don me konfirmu se Allah na don që t'ia thikën djalit ton. Kujtoje kët.
Ka se dhe kjo po të ishte bërë, do të kishte me qenë pjesë e përgjegjësisë para Allahut azza xal dhe shumë pas çare pa apo. Allah nuk po kërkon kështu praktikisht, por që t'ja thikën shumë gjërave tjera që të lidh zemra me to dhe këpoti këto lidhje, që zemra të lidhur me Allahun xhallahu ala. Kërkojmë këtë për jetim, me gjithçka që ka u lidh zemra, me gjithçka që na pengon të lidhemi me Allahun azza xal, që na pengon të jemi më të devotshëm, që na pengon të jemi më të ngritur, të jemi më të mirë, të fitojmë shpëlim më tepër. Gjitha këto vendosja thikën, para se mja vendos thikën kurbanit, vendosja thikën këtyne litarëve që po të pengojnë mungi tek Allahu xhallahu ala. Edhe kjo është për të më rëndësishme e kuptu. Mos tim në historinë e Ibrahimit alayhisalam, apo që ka të bëjë edhe me Haxherin, e që ka të bëjë me banimin e Mekës, ndërtimin e Çabës, e therrën e djalit të tij, apo urdhën për ta therrë. Gjitha këto ndëruar ngjarje të mëdha pikërisht lidhen me këto ditë madhore. Nga se Haxheri është ndëlidh me Çabën, e Çabi janë ndëlidh me Haxherin, e Haxheri janë ndëlidh me një ngjarje interesante. Prandaj këto ditë të flasim për këtë temë shumë, ta rikujtojmë ngjarjen në familjet tona, bisedoni me familjet e juaja, tregojini fëmijëve të juaj sakrificën e Haxherit, nxirrni kuptime nga rasti i Haxherit me Ismailin. Çfarë ka bërë një non? Çfarë ka bërë një grua? E cila në atë kohë, a dini sa ka vlerë në atë kohë Haxheri? Aja ka qenë robresh. Apo? E robresha është sa gjysma e një gruaje. Nuk bën sa një gru, bën sa gjysma. Ndërsa dëshmia e një gruaje është sa gjysma e burrit. Andaj realisht me këtë kalkulim, Haxheri ka qenë sa 1/4 jote që e burrit të japtën. Realisht sa 1/4 jote. Ti për 3/4 je më i fuqishëm dhe më i mbivlerësuar se vetë Haxheri. A mundesh me bë 1/4 çka ka bë Haxheri? Bënja këtë pyetje. Shikoj, kjo ka qenë çështu ka qenë. Ka qenë robresh. Pesoj se shprit kaq sakrificë me votën. Megjithatë, ajo që ka vlet 1/4 tani burri, apo kur deporton besimin te bën çfarë, 1/4 njerëzime sun ta bojnë bashk. Ose më tepër se kaq. Në gjitha këto përjetime që nuk mundemi na ketë me shpalostu nga kuptimet dhe dobit e mëdha dhe të shumta që dalin nga rasti i Ibrahimit alayhisalam me Haxherit edhe Ismailit alayhisalam e kështu me radhë, gjitha këto a jemi duke i përsin të ditë, a jemi duke i kthy në mendjen tënde, a jemi duke i përsit dhe duke i fol me familjen tënde, ulu, lëshoje në ligjërat, ulu me familjen tënde dhe merren në libër që flet për këtë rast, lexoje. E keni hadithin në Buhari. Hadithin në Buhari edhe është versioni i shkurtuar i Buhariut që është përkthy. E keni në gjuhën shqipe te kaptina e pejgamberëve atje. Kitabul Anbiya, te kaptina e pejgamberëve, hadithi Ibn Abbasit radhiyallahu ta'ala anhu. Hadithi i gjatë që flet për këtë rast. Merë lexoje. Spaku si hadith lexoje komplet. Edhe një herë riktheje në vëmendjen tënde transmetimin më të saktë mundshëm të kësaj gjëre historike që ka bëu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Të njihemi me këto raste. Këto janë pritime të mëdha që kërkohet të ditë ringjallën e ndëruar. Ta kuptojmë gruaja pozitive që ka burri. Nga se kjo është një familje që ka bëu këtë sakrificë historike që krejt njerëz pastaj i kanë marrë ata për shembull. Sa ka vetëm vallahi në rast në Haxherit Ibrahimit nga mësimet e mëdha për jetën bashkëtorë. E sa ka për jetën prindërore. E sa ka për këtë mësime të shumta. Nëse s'ki mund si ketë me nxirr, ketë me kuptu, s'pa kollë ndruar përjetoj një 2-3 për tyne. Jetoj pak disa qaste me ndjenjen e Haxherit që ka jetuar në momentin kur është braktisë e vetmuar. Para mëna sa ka qenë ngushëllim i fuqishëm për të fjala, Allahu nuk na humb neve atë. Dhe pravan jetën tënde, gjatë të ndete me thonë, për shembull, me pakun unë dikun që shtot, përjetoj këtë, izoleje vetën emocionalisht në spaku, nëse fizikisht nuk mundesh. Izolau emocionalisht spaku dikun. Mundo sikurse për shembull njëri kur i flet vetit para po han liman ty po nis edhe fytyra më pse nuk është të hongër, po nga goditja e shpesh i duket se pa fillon me mendu se është diçka tharpt duke prek në gjuhën e tij aftën. Andaj njëri din me boksë komunikim me vetën e tij aftën. Thuaj vetes tonë aftën. Në qoftë me nivel, në qoftë në këtë rast, në qoftë duhet për Allahun këtë më sakrifiku. Dhe është rënë për mua. Po ta thoja unë këtë fjalë se për Allahun nëse e bëj Allah nuk më humb, a do ta kisha të njëjtin ndikim sikurse ka pas Haxheri? Provoje vetën tënde. Edhe pse situata, rrethanat janë tërësisht tjera. Braktisja e saj midis shkëtinë të vetmuar askush ku ka thonë vet Haxheri,
e tatrukuna fi hadha alwadi, apo na lën kët lugin që la in se fiha wala shay, s'pas ka këtu as njerëz as kurgjë. Kurgjë s'ka pas, absolutisht. Mirë po, veç një fjalë e ka ngushëlluar kur ka thonë se Allahu është ai që më ka urdhëruar me të lënë këtu. Atëherë s'na hub. Njëjtin ngushëllim e ka bëu Xhibrili kur ka ardhur me godit apo tokën që del Zemzemi, i ka thonë Haxherit, Allahu nuk ka më të hub ty, nga se huna Bejtullah. Këtu është shtëpia e Allahut. Pa e kjo çfarë mësimi ka? Shiko, ku shtëpia e Allahut, kudo që ti je lidh për shtëpinë e Allahut, ti s'hub kur Allah. Ti hub kur largohesh për xhamis, ti hub kur largohesh për xhamatit, ti nuk hub kur i afër xhamis dhe xhamatit, kur s'hub. Mësimi i madh që duhet përjetohet në këto ditë, thash e shumë të tjera që nuk ke mundësi që ta më shpalos, po spaku thash, le të jetë në këtë ngjarje një hise e caktuar e këtij përjetimi që ne nxjerrim nga dobit e kësaj ngjarje të madhe. Isha duke folur për la ilaha illallah. Nga dhikri tjetër që është e preferuar këtë ditë është fjala Allahu Akbar. Të themi Allahu Akbar. Kjo nëse është fjala e gojës, apo po të mundohemi ta përjetojmë këtë Allahu Akbar, sikur se Ibn Qayyim rahimullah e përshkruan një përjetim të posaçëm në momentin kur besimtari i ngrit duart apo lart për të thënë Allahu Akbar në namaz. Sa përjetimi këtu grumbullohet nga praktikësia e dunjas, e nga lidhja me Allahun azza xal, e nga konfirmimi i drejt për drejt përmes zemrës dëgjues Allahut azza xal, sa Zot për mua në jetën time nuk ka asgjë më të madh se ti. Ibn Omeri radiallahu ta'ala në këtë ditë ka dalë në treg, e ka dalë në për rrugë, e ka dalë në për vende ndryshme dhe gjithku ka këndu tekbire. Madje ka i në treg dhe ka këndu tekbir, kër ka një njerëz të këndu tekbir, këtë të regu me të ka po tekbir. Normalisht sot kjo nuk mund të bëhet 3 tona. Mirë po, këto e në ditë e tekbirit. S'pakun shtëpinë tënde vëllai këno tekbir. S'pakun kur del nga shtëpia jote, në makinë i vetëm tu ecë, këno tekbire. Madhrej Allahun azza xal nga se këtu janë ditë e madhrimit dhe ky madhrim mos jetë gojor, po përjetoj këtë madhrim. A din çka do të thonë Allahu Akbar? A është Allahu me të vërtet më i madh për ty në jetën tonë? Realisht, pyet vetëm tonë. A ka diç për ty më e madhe se Allahu? Teorikisht s'ban me pas, normalisht na dimë, jo s'ka. Jo, ti hulumton veten tënde, këshir dikun. Duke filluar nga namazi sabahut apo krahasim mes gjumit dhe ngritjes, e punëve tjera, te pasuria, tek shoqëria, tek inatet, tek shumë punë tjera, a është Allahu më i madh se inati yt? A është Allahu më i madh se egoja jote? A është Allahu më i madh se familja jote? A është Allahu më i madh se epshit? Këshire, kontrolloj veten tënde. Këto pretimi e dëshirojmë vëllezër. Kur është Allahu Akbar me këtë thënie me të vërtetë që kodra dridhen atë. Po nëse thuhet si duhet, e jo një zemër e një besimtari që e dashtet e thyer paraprakisht para Allahu xhallahu ala me ekzistimin e fjalës la ilaha illallah. Prandaj përkujtimi dhe përjetimi i të thënit Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, walillahi alhamd. Kjo shprehje, ky dhikr, ky tekbir që na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu për asaj që na ka mësuar dërguari sallallahu alaihi wasallam të themi këtë ditë krahas fjalës la ilaha illallah, e krahas fjalës Allahu Akbar është fjala subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar. Këtë përmendëm. Është subhanallah dhe alhamdulillah. Edhe këtë shprehje vëllezëruar ta shpeshtojmë sa më tepër, por thash mos jetë thjesht në majtë e gjuhëve tona. Mundohu që ta shijosh ëmbëlsinë e kësaj thënie edhe me majën e gjuhës së zemrës. Kur thua subhanallah, çka do të thonë? Kur thua alhamdulillah, çka do të thonë? Një përjetim më i posaçëm. Ndoshta na nuk kemi mësuar jetën tonë që ti të koncentruar gjatë në një kuptim. E ke pa ti menel për dekën edhe me njerëz shpërqendrohesh, se nuk na mësuar gjatë me majt vëmendjen në një pikë caktuar. Nuk na mësuar gjatë. Spaku të mundohem për 2 ditë, 2 ditë. Mundohu që ta kesh vëmendjen e përqendruar në kuptimin e asaj që e thua. Ta përjetosh me zemër atë që ti po e thua me gjuhën tënde nga këto kuptime të mëdha të këtij dhikri që na ka mësuar Allahu xhallahu ala përmes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kuptimet e shumë të vlerëruar, vallahi që ai që i kthehet asaj që ulemat e kanë përmendur është duhet bëhet seri për këtë që i përmendëm, por po mundom mi kalimthi me disa përkujtime të shkurta që me të vërtetë këto ditë i kalojmë ashtu sikur që pritet nga ne që të ndikohemi në aspektin pozitiv. Dhe e fundi që dua ta përmend një person të vlerëruar është se në çdo kohë
dhe në çdo vend, në çdo situatë është e kërkuar për neve që ne të pendohemi tek Allahu Azza wa Jall. Mirë po, këtu janë ditë që Allah më shumë t'i dënë. Ta bini shembull. Nëse dikujt i ke një hak, normalisht, kur do që të shkojsh me kërku falje, është fisnike, është e mirë, është burnore, mirë po. Në qoftë se ati i ka lind atë ditë një fëmijë që 20 ditë s'ka pas fëmijë. Çfarë gëzimi ka njëri? Ka gëzim të madh atë. Por e çat ditë, në çat gëzim të madh, e ka ditë të madhe, çat ditë i thush, jo më të apo për herë më të kërku halal. A është kë më e madhe këtë ditë dhe më i gatshëm ta fal, se në ditë të rëndom tjetës vet? Padyshim se po. Apo padyshim se po. Për hatër së dite, para asaj që më kanë duhet, fal të koft. A do mund edhe me gëzim ta bën. Ja shton dashur edhe gëzimin më tepër të gëzimit që kanë duhet atë. Allah ta ka shembull më i lartë, mirë po Allahu më shumë ti gëzohet çdo ditëve. Nuk ka ditë që Allahu xhallahu ala është më i kënaqur për punë të robëve të tij se këtë ditë. Dhe nuk ka vepër që Allah i gëzohet më shumë se Taubës. Apo nuk ka vepër që i gëzohet më shumë se Taubës dhe nuk ka ditë që më shumë ti gëzohet punë mirë se këtë ditë. Bashkon mes të dy gëzimeve. Bashkon mes të dy kënaqësive në këtë ditë. Kur më të vërtet Allah është i kënaqur me atë çfarë rob bojnë në Arafat. Para mëna vëndruar në Arafat Allah i thot me lajkeve yubahi Allahu bihimul malaika, sikur sa kanë hadith. Allah xhallahu ala krenohet me robët e vet para që ka bujnë tokë para me lajkeve të tjeve. Nga se kur Allah ka dhe me kriju njeriu, i ka thonë të gjallu fiha, men jufsidu fiha, apo bën tokë dikush që bën fesad, dikush që dergjak, dikush që bën shkatrime. Dhe çdo vjet kur robët e Allahut rinë në Arafat, apo po thuaj se Allah me lajkeve inni a'lamu ma la ta'lamun. Unë e di çka ju s'dini, që unë kum di që si kanë me dalë ata. A është ditë e madhe e gëzimit, ditë e falës së madhe. Andaj ta shfrytëzojmë këtë kënaqësi të Allahut, këtë gëzim të Allahut xhallahu ala, që në këtë gëzim të përfitojmë ta fikim hidhrimin e Allahut xhallahu ala që ka pasur si ta prek për shkak gjunave të caktuara që kemi bërë ata. Andaj pretojë këtë tauba, këtë istighfar, në këtë ditë që Allahu xhallahu ala është i kënaqur dhe i gëzuar me këtë ditë dhe me veprimet e robëve të tij që e bojnë në këtë ditë. Andaj le të jetë një kthes e madh në jetën tonë. Dikush mund të thotë përmirësimi ka nevojë për më tepër. Teuba ka nevojë për më shumë, vallahi. Robët i duhet çast, apo sikur se kemi cek disa herë që të kalon nga një i mallkuar në një të shpërblyer dhe të dashur. Dhe i duhet gjithashtu çast, i duhet që nga një rob i devotshëm të kalon të mallkuar. S'duhet shumë procedura. Andaj një pendim i sinqert, një shfrytëzim i duhur i këtyre ditëve, vallahi mundet lart tek Allahu xhallahu ala me ngrit. Mundet larg me të çu përpara në hapat e tu në rrugën e Allahut azza xhall. Prandaj këtë mundësi dhe gjitha këto që ndodhin dhe shumë të tjera dhe ato që i përmendëm, të mundohemi vëllëndruar të gjitha këto të i përjetojmë në këtë ditë. Thash, ky përjetim të jetë i shoqëruar me adhurime. Po, nga sa adhurimet janë ato që ja thithin përjetimin. Prandaj adhurimet nga më ndryshmet e në kokën e gjitha adhurimeve të jetë përmendja e Allahut azza xhall. Nga se gjitha adhurimet e rëndësi. Mirë, po këto janë ditë e përmendjes së Allahut azza xhall. Andaj përmendja e Allahut xhallahu ala e shoqëruar me kuptim dhe përjetim është ajo që jep fuqi shuzimit të këtyre ditëve dhe e ngrit çmimin e shpërblimit tonë që ne e synojmë ta fitojmë në këto ditë. Gjitha këto fjalë që i përmenda dhe ruar, pa ata dëshirë që të jenë si përkujtim vetëm, jo që ndoshta si keni dëgjuar apo si keni pas parasysh, por shpresoj që përkujtimit na bën dobi, ashtu sikur që Allahu xhallahu ala i ka cilësuar besimtarët se përkujtimi u bën dobi. Ana gjitha këto përjetime që nga i pari për begatin e përmbushjes së fesë e deri te kuptimi i dhikrit që e themi, apo letin gjitha këto ato që na shoqërojnë përgjatë këtyre ditëve, e lutim Allahun xhallahu ala që të i falë mëkatet tona, dhe lutim Allahun xhallahu ala që të jemi nga ata të cilët vazhdimisht janë atje ku është kënaqësia dhe gëzimi i Allahut azza xhall. Lutim Allahun xhallahu ala që në këto ditë, edhe pse nuk na ka mundsuar që të jemi pjesë e karavanit të haxhive, spaku mos na privon nga falja që e derë Allah në ato vende atje. Ka se Allahu xhallahu ala ka falje të mjaftueshme, tua fal qiellit dhe tokës. E lëre më një grush njerëzve që kanë mbet pa shkuar në ato vende ku Allahu xhallahu ala e derë në mas të madhe mëshirën dhe begatinë dhe bujarinë e tij. Andaj lutni Allahun xhallahu xhelaluhu për mirësitë e tij, kërkoni falje tek Allahu xhallahu ala, përjetoni këto ditë, mësoni historinë e këtyre ditëve dhe gjithë ato që ceka
që të shpresojmë tek Allahu xhallahu ala që me gjitha këto Allahu do na bën nga ata që i ka falën këto ditë. Sikur që e përmenda, domthonë të sot një javë për shkak se ditë e Teshrikut, ditë e Bajramit janë, ditë e madhërimit të Allahut azza xal, nuk do të kemi ligjërat, por vazhdojmë pas javës tjetër. Domthonë sot 2 javë rikthehemi përsëri me derset tona e deri atëherë Allahu xhallahu ala ju ruajt, u kujdes për ju, u fal mëkatet, sallallahu ala Muhammed wa ala alihi wa sahbihi sallam.